Një grua sinjalizuese, javë më parë ka denoncuar te gazeta Insideri disa shkelje ligjore që ajo pretendon se ka ndodhur në një konkurs të hapur në korporatën energjetike të Kosovës. Kjo, punëtores në fjalë i ka kushtuar me largim nga vendi i punës, me kërkesë të drejtorit të termocentralit Kosova B, Jakub Lana. Ai i ka kërkuar kompanisë së pastrimit ku ajo punonte që ta largojnë nga puna pasi kanë ngritur zërin për disa dallavere në konkursin për teknik i elektroenergjetikës në KEK. Pas kërkesës së drejtorit, gruaja sinjalizuese ka shkuar në zyret e tij dhe është ballafaquar drejt për drejt me të. Ajo i ka kërkuar planës një sqarim për kërkesën e tij. Në një incizim që posedon insideri, dëgjohet Jakub Lana duke përdorur fjalë ofenduese ndaj punëtorës në fjalë. Se unë jam familjore, nuk jam rrugoqe, jam nonë e fëmijëve, jam gru e burrë, vetëm një arsye po duhet të ditë. Qysh? Ajo që e kom borë dhe punëtorës, ju është të drejt e i një aligjore. O, s'po duhet me kom në vjekë... Pas pranimit e këtij incizimi, Insideri ka kontaktuar drejtorin Jakub Lana, i cili ka pranuar se ka kërkuar nga kompania t'i androj vendin e punës punëtorës në fjalë, por jo t'a largoj nga puna. Kërkesën e largimit nga puna e ka konfirmuar për Insiderin edhe kompania Double I&I, e cila është e kontraktuar për pastrimin e objektit të Kekut. Ata kanë konfirmuar për Insiderin se pas disa mosmarrveshjeve që ka pasur punëtori atyre me zyrtar të Kekut, e është kërkuar nga drejtori që ta largojnë nga objektit termocentrales Kosova B. Drejtori ka kërkuar që mos menej që aty ku ka pas probleme me punëtorët. Ka thonë, dërgonen një vend tjetër e mos e leni këtu se ka shantazhu punëtorët. Ja kena ofru një mundësi me u largu prej aty pasi ka pasur probleme. Kanë thënë nga kjo kompani për gazetën Insideri. Punëtorja në fjalë, e cila punon që 14 vite në kompani, ka thënë për Insiderin se fillimisht ajo kishte aplikuar në konkursin që ishte hapur në KEK. Me pas, ajo nuk ishte pranuar dhe kishte bërë një ankesë. Punëtorja me inicialet S.F. kishte pretenduar se një konkurs për pozitën tekniki elektroenergjetikës në KEK kishte konflikt interesi. Ajo pretendon se antarja komisionit Emine Glareva ka pranuar vajzën e vëllait të saj Ardita Prinici si dhe kushëririn e vet Shefkek Glareva. Kështu shkruan edhe në ankesën që sinjalizuesja e ka dorëzuar tek divizioni i burimeve njerëzore. Insideri javë më parë ka kontaktuar Emine Glareven si dhe dy konkurentet që janë pranuar për nuk kanë kthyer përgjigje. Dërsa lidhur me këto pretendime, zyrtari për media i Kekut, Skender Bucolli, nuk ka dhënë ndonjë përgjigje konkrete. Sa i përket pretendimeve të kandidatës rreth këtij procesi, Korporata Energjetike e Kosovës në vazhdimsi ka inkurajuar dhe inkurajon secilin person që ka ndonjë informatë të bazuar me dëshmi t'ia deponojë ato organeve relevante të drejtësisë, thuhet në përgjigjen e Kekut.